Ora e sot me filozofisë të dëshë, nësë lidet me përsëritje në një urive basë që morëm dheri tani. Jemi duke studuar filozofi në shekullin e 17 dhe sigurisht që një piesë e madhe filozofëve që kemi studuar i përkasin sa shkencave të natyrës, aqë edhe filozofisë politike. Shkurtimisht, unë do t'jo orientoj për të mbajtur mend konceptet kërësore si pas filozofëve që kemi diskutuar së bashku. Sigurisht, filozofia e shekullit 17 shkakton një çlirim të madh të energjive pozitive në filozofi, një filozofi e bazuar në zhvillimin e shkencave të natyrës. Modelet dhe metodat e rëndësishme të zhvillimit të shkencave të natyrës ndikuan shumë në mendimin filozofik të kësaj epoke dhe u shoqërua me një ide filozofike ku mendimi filozofik dhe mendimi shkencor u ngrit mbi dogmat e fesë dhe gjithçka që ishte krijuar si një vullnet hynor. Tashmë shkenca filloi të ishte reale, materialiste, naturaliste me këmbën në tokë dhe pa menduar që çdo gjë që njohim ne është vullnet i Zotit. Këta filozofi integruan shumë mirë shkencët e natyres me filozofin. Dekarti i Leibnici, që ne kemi përmëndur gjatë temave të më pashme, kanë qënë që filozofi që i dhanë shtys të madhe bashkë me metodat matematike dhe geometrike të zhvillimit të mendimit filozofik si një model shumë i mirë për arsuetimet të sakta. Pra menduan që filozofia duhet t'ishtë e lidhë ngusht me shkencët e natyres për të dhënë konkluzionet të sakta shkencore po dhe filozofike. Mbi të gjitha synuan që të taktoni në rolin e rritin e njëriut në këta epok, forcën e arsueset ti dhe të mendimit filozofik të shekullit të rrit që dërshon të krek put nga mendimi filozofik i shekullit të mëparshëm. Dekarti është figura bazike e këti shekulli, e kësa e ne kemi përmundur në orën e mësimit që Dekarti bazoj në dyshimi i mishdo gjë, dhe pikër ishtë teza që unë kam shkruar që nga tezat më pikante të ti që mund të përdorni edhe në diskutime me njëri tjetrin, mund të përdorni edhe në familjen tuaj, dhe në mardhën e shoqërore, është e nevojshme që të pak të në një jetën tuaj të dyshoni për të gjitha gjërat. As nuk duhet marë si që duket, as nuk është e vërtet si që duket. Dekartis, madje, studimet ti i bazon në një dyshim që fillon nga teza e ti bazike unë mendoj pra jam dhe pastaj dyshoj dhe egzistoj. Të gjitha këto koncepte që ne i kemi diskutuar të këtë dekarti bazohen në konceptin e ti që bota, njoja, suksesi dhe gjdo gjithë që vlen për arsye njërzore bazohet pikërisht të kë metoda e dyshimit kartezian. Si pas ti, teza unë mendoj pra jam, është një nga tezat më të rëndësishme, ndoshta bazike që do ta mbani mend për Dekartin gjatë gjithë jetës së filozofisë, uh, naturisht që më, ka njerës që mund tjetë, kë njeri mund tjetë një demoni keq, thot Dekarti që mund të më tregoj dhe të besoj gjërat të reme, të pa vërteta, Ky demon, thot a mund të më pengoj të mendoj që unë egzistoj dhe të besoj që kjo është e vërtet. Pra, është kë demoni keq që nuk mund të më japë siguri për asgjë, se sa siguria që më jepë vetja ime, arsuetimi im që unë mendoj pra jam Unë, dyshoj si metod, thot Descartes, dhe prandaj e egzistoj. Se dyshoj në botën që më rethonë, në sendet e dukurit, dhe egzistoj për ta njohur këtë botë. Kemi folu për Spinozën, sigurisht e mbanimën të dashurën zënën, se si Spinoza fletë për substancën dhe natyrën dhe zotin si tre koncepte të barabarta me njëra tjetërën. A i orienton njëri unë dritë për sosë dhe lumë duke shtuar gzimin dhe paksuar dhimbjet e ti në këtë botë. Spinoza fletë për modele të reja të mësimit të botës, si dhe mos për mes modeleve geometrike. Kemi folu për Thomas Hobbesin, Hobbesi i fletë për një gjëndi naturore të një riut, luftet gjithve kundër të gjithve, e gërësia është periuda ku njerëzit i trëmbeshin vdekjes, i trëmbeshin rezikut që vinte nga tjetër, dhe prandaj bëndet temi një kontrat me një, ose një marveshe me me Leviatanin, që ajti qeveriste, me pushtetin, shtetin apo sobranin, shteti të Hobbesi ishte figura një përbinqi, ndryshë nga konceptet e më vonshme të sistemi demokratik koncepti i, i kontributit gjithë gjithyre filozofi që sa për përmenda, lidet me faktën se po të abinire dogma e fes është e nënështruar ndaj konceptit shkencor të tyre, ndaj metodave të shkencave të natyres që po hyndin a dhe në filozofi dhe po bëshin pjesë rëndësish me saj. Sigurisht do duhe shumë ko për vlerësimin e kësaj filozofie, ndoshta në sot e vlerësojmë në mënyrë më objektive mendimin filozofik të shekullit 17, ndryshe edhe nga e, epoka paranesh. Falim dhejtë për vëmëndjen, suksese në mësimin e mëtejshëm të filozofisë.